Vitet e fundit, numri të larguarve përfundimisht nga Shqipëria ka marrë për masat e një eksodi. Tërmeti 26 nëntorit ka qenë një ndër faktorët që kanë nxitur shtetasit shqiptar, në mënyrë të veçantë qytetarët rusak, që të marrin vendimin për të ikur nga vendi. Në qytetin bregdetar, shumë biznese janë dëmtuar rënd, duke qenë aktualisht në kufi të mbijetesës. Sikur të mos mjaftonin problemet e krijuara nga tërmeti, burokracitë shoqërojnë hap pas hapi këta operatorë që vendosin të largohen përfundimisht nga Shqipëria. Po fëmijët i kemi jashtë, vetë me i biznes që punonim, u shkatruam nga tërmeti, për një ditë hap një licencë, duhet 2 vjet ta mbijësh një licencë. Shumë sorrëllatje, shumë abuzime, shumë anormalira që nuk përballohen. Pra po ta themi se sot populli ju ka ardhur shpirtin më të hundur. Nuk gjejmë dot hundën. E vështirë është jetesa edhe për pensionistët, për të cilët të ardhurat financiare janë të papërfillshme dhe pandimën e fëmijëve nuk do të arrinin t'ia dilnin. Po tani varet nga kushtet që ke, për ne pensionistët është normale që të rrim, kurse për të rrim s'ka punë. Është e vështirë të përballohet jetesa? E vështirë është, pandimën e fëmijëve është e pamundur. Janë pensione papërfillshme. Faktori kryesor i largimit nga vendi është mungesa e ardhurave financiare, që lidhet ngushtësisht me papunësinë dhe rrogat e ulta mujore. Unë nuk kam takat me ikë se qysh nesër iku, për kushtet që ka Shqipëria sot. Është e vërtet që du t'ikë, sepse të s'po hapin asi dritë jeshile për këtë vend. Se në kur kush nuk do me hi nga veni vete, nga shpia, nga medal me ma rrugë të botës. Po halën janë shtaj që të qënë edhe për rrugë të botës. Është e vështirë të gjesh një vend pune në Shqipëri? O, kam dëshirë, unë kam gjetë vend pune, po punë pa lekë. Kjo është e kësja, se edhe punon, po edhe të shfrytëzon, po edhe së pagun. Kështu do, për atë e hikun shqiptarë, se punë ka, po punë me 200.000 lekë sot, 30 ditë demokraci, nuk punon më kosh. Sot i kemi, për shumë lezëm, grata, motra, takunat, ati kemi të punu me ka 5.000 lekë në përfirmat, se ju, i një dishmito edhe ju, se ju dini ma shumë zëna, por edhe na dim bolë. Po, që të bëjsh? Këto nga ka nëra për kjo politikë, ka që shtremt, ka që kjeshe, ka që pa përgjeshme, të është 30 vjetë, vetëm ne nga ka bon vaki, se nësë në një vend s'ka bon vaki. Në dalim nga vitet përarse, largimi nga vendi nuk është më një fenomen që ka prekur vetëm të rindë, por të gjitha moshat. Në Durrës, mund të takosh prindër që shprehin kënaqësinë e tyre që fëmijët kanë braktisur Shqipërinë. Jo, xhan, se mirë kanë bërë që kanë ikur që atëherë që me eksodin dhe nuk duan vinë ata me zhdjojnë atje në për këto tubët, me këto tubët e ashtu. Një realitet që në të gjitha format fletë të njëjtën gjuhë. Gjatë 8 viteve të fundit, llogaritet se rreth 300-400.000 shqiptarë janë larguar nga vendi. Dhe nëse vazhdohet me të njëjtën ritëm, brenda një periudhe të shkurtër kohore, Shqipëria do të zgjohet e plakur.